Kryeministri Edi Rama së bashku me kryetarin e kuvendit Meta dhe ministren e integrimit Klajde Gjosha kanë zgjedhur 70 vjetorin e çlirimit për të inauguruar ambientet e reja të Ministrisë së Integrimit. Drejtuesit e lartë të shtetit thanë se sfida e radhës për vendin është hapja negociatave për antarësim, ndërsa hapja e godinës pikërisht në këtë ditë e vlerësuan si një simbolik të fortë që tregon për orientimin evropian të vendit. Kjo godinë përfaqëson të gjitha vlerat evropiane, i përafrohet institucioneve evropiane dhe i dhurohet jo vetëm administratës që punon në të, por gjithë qytetarëve shqiptar si një aset i çmuar dhe bashkohor brenda së cilës garantohet vetë procesi integrimit. Është diçka që na motivon më shumë se asnjëherë më parë, në mënyrë që të ndërtojmë veç të tjerash institucione që ofrojnë standarde të bashkimit evropian, jo vetëm në kushte dhe infrastrukturë, por në cilësinë e punës dhe efektivitet. Në këto ambiente, ne do të përballojmë së bashku me shumë përgjegjshmëri gjithë vështirësitë dhe etapat e procesit integrimit, jo vetëm për sfidën e radhës që është hapja e negociatave, por deri në antarësim me të drejta të plota. Statusi kandidat është një mundësi e shkëlqyer për të vazhduar në rrugën e duhur, dhe unë shpresoj shumë që edhe cilësia e punës të jetë si cilësia e institucionit që inaugurojmë sot, në mënyrë që sa më shpejt të shtohen gjitha ato kapacitete që do të na bëjnë të mundur hapjen e negociatave dhe kurorëzimin e gjithë procesi përmbyllës të integrimit evropian. Jam shumë i kënaqur që dolëm, sepse jo vetëm në këtë 29 nëntor përkujtojmë, nderojmë dhe përulemi me mirënjohje me sytë nga shkuara, por besoj se nderimi më i madh që i bëjmë të shkuarës së një lufte historike për Shqipërinë dhe shqiptarët është që në emër të së ardhmes të çelim dyert e këtij institucioni që është qendra e gravitetit të përpjekjeve tona për të ndërtuar të ardhmen evropiane të vendit tonë. Godina është ndërtuar nga italianët në vitin 1930 dhe pak kohë më parë ka shërbyer edhe si palestër. Ndërkohë ishte lënë në harres prej shumë vitesh, duke u kthyer në një vend me mbeturina.